Junior i ndezi turbinat e ti dhe realizoi 17 nga 32 pikët e ti, i cili dashti me ngulit e knaqi krejt, Vërgjë merr topin, realizon treshën nga anash. Korridorin Vërgjë, i shpejt është me të vërtet si raket, Vërgjë e përmirëson herën e parë. Me blok për Vërgjën, i cili e shrydzon për mrekulli, bën slalom. 21 me 23 e përsia më e lartë. Në anën tjetër, barazon kusht tjetër vetëse Vërgjë. Gzimi Vërgjë. Mbrojtje shumë më e mirë, sonte e pesë mirë, po 12. Ndërsa në total, pra gjatë asaj ndeshje, 21-12 huqe, sonte janë dukshëm, po e bojnë sa për sy e faqe. Ndërsa Liz Shoshi e bëri për mre par i sakt, edhe herën e dytë realizon ime kunder yllit, 4 her ka realizuar double-double, Vërgjë atje, ajajajajajaj. Ti humbur me të vërtet shumë topat të humbur të pes në pjesën e par, i pandalshëm, sonten, sa let ishmangët atje, Vërgjë Junior dhe posa u këthyë në loj. Ishte 11 me 5, mas në funë u përmërsua gjarë-gjarë. Ja dhe gjuajtje e lirë, 5-5, më vështirë për tu ëri këthyër në loj. Edhe njëherë Vërgjë, skuadra peane me pik 2 shifrore, 10 sësh, i ka dhe 3 kërcime. Alonso Vërgjë, i pandalshëm. Këll hapët atje për treshe, e tani mbrojtje zonale, Vërgjë, opala, ja pra për sëri. Arënje e ngritje të rezultatit, Vërgjë, mbi DeAndre Davisin, edhe pse janë bajti blok të Grimesit, depërton deri në fund. Ajajajaj, ku përbirohet? Dy fishimi Vërgjit, Malja është pranë ti. Mirë po sonte, çdo gjë po i shkon për dore. Të punës po e kryen Vërgjë. Shpejt atje gzimi për Vërgjin. Me të vërtet, ky djalë edhe me shku në kufi në Eles Han edhe me gjujtë sonte pas ka me shënu. E huqë atje Grimes, kundër sulmi shpejt. Dhe ngulitje nga Alonso Vërgjë Junior. Alonso Vërgjë Junior, kësë me cilën u ndëshkua Rami Hadari. Larry Thomas pas treshës të cilën dhe gjësendeve. Pati dekoncentrim mirë, po Alonso Vërgjë Junior për sëri del në skenë në qastet kur të gjithë undalen e shrydzon gabimin. Herën e dytë është i sakt, 51 pikë të ti. Herën e dytë realizon 92 me 8.